Okej, të dashëmi që jemi kthyer përsëri këtu në studio dhe në fakt ne jemi në kishën katolike këtu në Tiranë me një synim dhe me një qëllim të përcaktuar qartë. E tham për tek të gjithë që sot është dita e shenjtërimit të Nën Terezës dhe nuk ka se si, nuk ka se si më mirë dhe më bukur që pikërisht të ditë të lume, kur i thon, ta kemi të ftuar për herë të parë dhe shumë të nderuar që kemi Monsinjor Arian Dodajn, arkipres i arkidiocezës metropolitane Tiranë-Durrës. I dashur, mirëmëngjes dhe të falenderoj shumë. Mirëmëngjes Aldo. Mirëmëngjes të gjithë. Për dritë që sollet. Është dita plot me dritë, është dita Nën Terezës. Dhe po ta vini re edhe ndoshta edhe nga pamjet do të jam më vonë, kisha po zbukurohet po rregullohet për festën. Po pikërisht. Për festënuar. Pikërisht sepse këto ditë kemi pasur aktivitete që na përgatitshin për kremtimin e festës së shenjtës sonë të dashur Nën Terezës. Dhe kemi pasur prezantimin e disa librave sepse këto ditë janë edhe një farë mënyre përkojnë edhe me 45 vjetorin kur Nën Tereza është nderuar me çmimin e madh Nobel. Nobel. Që atëherë mendoj pra në vitet 70, fillon kështu e dalim pa, jo vetëm Nën Tereza, po akoma më shumë, nga errësira dalim pa edhe vendi ynë, Shqiptaria, Shqiptarët. Absolutisht. Jo më kotë që e tham që në fillim programit që tema ditë sot me ka të bëj, ka një lloj lidhje me Nën Terezën. Nën Tereza, shenjt apo mbartëse e vlerave njerëzore? A të themi e shenjita i që? Gjithçka ka një fillim. Asnjë nuk mund të bëhet shenjtë pa përçafuar para së gjithash atë që është njerëzia. Vetë Zoti ka dashur përçafoj njerëzin. Dhe Nën Tereza ka jetësuar në plotësi thirrjen e saj për çën plotësisht njeri. Njeri në dimensionin që është menduar njeriu për të dashur, për të qenë i lumtur dhe për të kapërcyer atë luginën e errësirës që çdo familje, çdo njeri ka në jetën e vet. Po ajo ka ditur duke kaluar e përcjellur atë rrezatim drite. Ku shifte Nën Terezën, nuk u ndal tek rrullat e saj, por shifte aty që ishte shkruar në çdo rrull jeta e saj e përjetuar dhe e përkushtuar për të më të fundit, më të mënjanuarit, më të varfrit. Nën Tereza, fat për brezin të paktën brezin ton që arritëm ta njohim dhe ta shohim ndoshta më me fat ata që edhe që e kanë takuar pa diskutim, por për të lindurit mbas ikjes së saj, do me thanë, për brezat që vjojnë, ajo do tjetë një shenjt që se kam parë, ne e prekëm, ata jo. Shë në ndodhë brezë mbas brezi? Breza mbas breza, është këtë temi? Është më së vërtet, edhe kjo temë që po prekni është një temë shumë delikate që veçanërisht në kohët e sotme kur eventet kalojnë në mënyrë kaq të shpejtë, rrezikojmë që gjërat dhe të bukura të fshihen më një herë. Nën Tereza na fton nëpërmjet përjetimit të saj që ti thellojmë shpirtërisht në ngjarjet e ekzistencës tonë, sepse është shumë themelore që në ecjen tonë të krijojnë gjurmë ku ecën e tjerë. Dhe kështu ka bërë Nën Tereza. Na ka krijuar ca gjurmë ku ajo ka përshkuar plot dashuri, plot fe, plot determinacion, ku këto gjurë mos i braktisim ne, populli dhe kombi saj. Është ky tundim i jashtëzakonshëm që të kapim gjërat dhe të bëjmë përvojën e fishek zjarreve. Kurse Nën Tereza është shenjtja e dritës, nuk është ndalur tek një shkëndi. Ajo ka ditë rrezatoje dhe unë mendoj që kemi shumë nevojë që kjo dritë të përshkojmë mbar ekzistencën tonë në jetën e përditshme. Është një dritë që duhet i lejmë stafet edhe fëmijëve tan dhe brezave të ri që po përkojnë këtë jetë, ndoshta pa figura të mëdha. E qartë. Breziri, ose ne që jetojmë tani, qarë duhet marim nga Nën Tereza? Unë mendoj... Qarë duhet bëjmë tonën? Duhet marim nga Nën Tereza aftësinë e saj për të jetuar jetën. Breziri sot nuk po jeton jetën. Nëse ne ndalimi e flasim me tri, po kush është një përvojë që ka shënuar ekzistencën tënde, që të ka bërë me marrë një vendim, e ti do shohësh që shumë të ri, për mos me marrë vendim, humbin
përvojat e hiret dhe bekimet që kanë. Largohen, shmangen nga sprova, nga sfidat. Nën Tereza ju ka bërë ballë sfidat. Përkundërzi, ndoshta dhe i ka kërkuar atë në atë kohë të vështirë, ka shkuar në Indinë e Largët. Po pastaj nga aty është kthyer triumfues dhe ne e kremtojmë sot sepse ka ditur me të vërtet ta jetojë jetën dhe në situatat e saj nganjëherë plot qoshe, o kuja, o maja, o vështirësi. Shpesher ka vetëm tek sa mendoj, duan. Çfarë ndodh me një foshnjë që lind? Rritet dhe pse pikërisht është i pyetë, domethënë që ndoshta ka apo s'ka përgjigje, po pse Zoti i jep këtë njeriu këto virtyte? Si ka mundësi domethënë që Zoti e zgjat për të dhënë këtë njeriu këto virtyte? Zoti kur nuk jep një njeriu virtyte vetëm për njeriu. Sepse edhe kështu që kur nuk jep një pasuri vetëm për veten e tij. Është një mision. Dhe Nën Tereza që në gjirin e familjes e ka pasur të ngulitur në shpirtin e saj virtytin jo duke u nisur nga pasuria, po nga vlerat që i ka përcjellur nëna Drane, babai Kola, ku ajo tregon se si kur ushtronte për fëmijët, ishte gjithmonë një pjatë më shumë. Një herë bën pyetje, pse kjo pjatë më shumë? Kjo pjata më shumë është për atë varfrin që është aty ke qoshja. Ah, po shkojmë ta marrim atë kuzhinën. Jo, do ta marrësh nga pjata jote. Virtyti më i madh është me dhën nga ajo që ne kemi, jo nga me marr nga të tjerët, me bë bujari me gjërat e të tjerëve. Nën Tereza ka bërë bujari, ka dhënë dashuri duke u nisur para gjithë nga vetvetja. Ky është virtyti. Po thua që asgjë nuk është rastësi. Asgjë s'është rastësi. Është gjithçka dhe ajo thot, un jam një laps në dorën e Zotit. Ka leju që Zoti të shkruaj gjëra të mëdha, poemën më të bukur nëpërmjet jetës, jo nëpërmjet një libri. Nën Tereza është një libër i hapur e disa thonë është ungjilli i pestë, se është ungjilli i dashurisë. Ajo ka lejuar që Zoti të shkruaj gjëra të mëdha me të. Po thua që secili nga ne ka një mision? Absolutisht. Asnjë në këtë jetë nuk vjen pa një mision. Dhe mirë njeriu që këtë jetë që nuk ripërsëritet më. Nganjëherë ne e shohim jetën nga stoli, e shohim ndeshjen që bëjnë të tjerë, por në vërtetë jemi gjithë të thirrur të futemi në fushë e të bëjmë pjesën tonë. Edhe posa jetuam siç e jetoi Nën Tereza, secili me dinamikat, me situatat, me kontekstin historik që përjeton, atëherë do të thotë që kemi falimentuar. Është një abort edhe po vdiqem 120 vjeç. Dhe kush e din në cilën pikë të globit sot apo dje apo nesër mund të lindë një Nën Tereza re. Nën Tereza me një mision të dhënë nga Perëndia. Nën Tereza në çdo kohë lind, sepse çdo kohë ka nevojë për manifestimin e Zotit që shprehet nëpërmjet një fytyre. Zoti na shpreh nëpërmjet takimit të përditshëm, nëpërmjet nënës tënde sot, nëpërmjet motrave tuaja, nëpërmjet familjes tënde, nëpërmjet fëmijëve tu, aty shprehet rasti për të manifestuar madhështinë e dashurisë, siç thonte ajo, në gjestet e vogla të kush ka shërbyer kafen sot mëngjes, apo kush i ka hekurosur rrobat e tua, apo nëna që përcjell fëmin ke shkolla tani që ka filluar në shkolla. Aty është madhështia, ke gjestet e vogla. Kjo është pikërisht ajo që Dongeti ka përshtypjen në jetë jetëve, ajo është preja nga bëj gjëra të vogla për dhënë dashuri të madhe. Pikërisht. Domethënë, çfarë duhet patur, çfarë duhet marrim ne për të qenë pak Nën Tereza? Po them, cilat janë ato gjestet e vogla që unë mendoj që s'duhet presim rastin e volitshëm. Sot e thot dhe ajo, është dita më e bukur, më e mirë për të bërë diçka të madhe. Neve shpeshherë jemi në pritje si një buzë, një lumë, o bregu detit si këtë verë, se po ndodh diçka jashtëzakonshme. Po ato gjëra do të na gjejnë pa përgatitur, sepse nëse si jemi besnik ke gjërat e vogla, të një buzëqeshje. Ajo thonte, give a big smile, jepe një buzëqeshje të madhe, ose, si që thot, për balti të riu që pytë, qëfar të bëj për cilë pacin e botë, shkove familje jote. Pra, Nën Tereza është shenjtja e madhe e jetës së të zakonshme. Kurse neve, je kemi të ndimin që të presim gjërat e jash zakonshme për të përjetuar gjërat e mlaja. Monsignor, ishte një nder jash zakonshëm, ardhja juaj në në programin. Kemi ardhur në mënyrë të gërshetuar, ju tek ne e unë tek ju. Në një program mëngjesi, domethënë kontakti me ju e mendoja pak më të vështirë, dhe më doli që ishte gjë më e lehtë, sidomos telefonata juaj mbrëmë ishte domethënë nga ato telefonata që flej qet, nuk e di.
Faleminderit. Kurse folën një gjë të madhe, po. Aldo, jam shumë i lumtur që ju keni ardhur këtu, jam shumë i lumtur që sot me të vërtet në këtë fest, nga kjo studio, të rezatoje pa mure, ju jeni transparent, kjo është shumë e bukur, po, të rezatoje me të vërtet. Dhe shpesher më thonë që kjo makina, oh, kjo kësë makina papës. Bravo, papa mobil. I dashur të falenderoj shumë, dhe ndër edhe njëherë për sëri së punë të mbarë. E gëzuar festën në nëntres gjithë shqiptarve, në barë botën. Gëzuar. Mirë, vijojmë.